plaç pour se briter, shko. Sa ma larmi me je, ade ku me nësan, shko. Zamrën tjetër theje, s'ki dashni, zonë djene që e kishpi. Ma mi se kjo theje, ju meje. Tu bo filma, filma je, tu bo filma, filma je, a je të e po, sa po shkero. Tu bo filma, filma je, tu bo filma, filma je, a je të e po, sa po shkero. Ne, se tani pjesën tjetër gjithë pja harë e qëtu. Ej, që shkese jo pjesa me theje, zemrën edhe njëherë? S'flas, lirë shi ma numrin, s'flas, hiq mos e merë mundin tash, je e lirë me hik, jo, s'pras mos e mbrejt e e shko, zamrën tjetër theje, s'ki dashni, zonë gjenë me që kish pik. Tu bo filma, filma je, tu bo filma, filma je, a je tu e po. Sa po shkerom. Tu bu filma, filma je. Tu bu filma, filma je. A je të po. Sa po shkerom. Ma pressure aje. Bebuni e shtinin popullor aje. Qyshme pjesën mas mirë në spetin? O, tekstin së më kujtot. Qa jo, ndroje bu. Që ato, masë së të kena kujtu, e? Po, tekstin së më kujtu, se se kena knu, veç njerë e kena knu. Po, a shkoj me mora dit? Qëtu pishas? Shkoj me këshyrë. Jo kujtu, me njerë? Pullan. Tu kujtu? Po. Në hajtë shkoj me edhe njerë, po? Nesë të kujtu, e të mo, ato gjuja dit. E në rojna, mire kisë. Kjo mërë burë, kjo së, ej. Së është pjesa e mirë, se mu kish kujtu. Jo, me pre... E, kushtë ka që i dëllopin t'avë? Që i ka? Mirdoni t'i që i të sepa. Ku, ku... Po... Se di so doshta, se di se doshta, e shtiro me t'haru. Ku, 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 ku për mu, se di se doshta... Që po tëmë, edhe jere me harru atë letë të gjuje. Po, filiale asë më kujtejke, visë që kjo... Se di so doshta... E di qa që është me dashni, po... Se di sa doshta, se di pse doshta, e fshtiro me t'haru, ku, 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 ku për mu. Se di sa doshta, ma miro nashta, ma miro me t'haru, ku, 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 ku për mu. Tu bo filma, filma je, tu bo filma, filma je, a je tu e po, sa po shkero. Tu bo filma, filma je, tu bo filma, filma je, a je tu e po. Pa, më në birë, vloj ma të ne kryqit kongë, tak, të berem, të të thonë, e ja u ka një gjizu njoni, edhe ka knu vetë, po emni del juve. Uhin, Joni e ka knu kitë kongën, ashtë ta sprish puna.